lidhje me këtë, por reagimet shumëta kanë gjallur një video adresim që ditën e djeshme publikoi qeveria e Kosovës, Zotica Ite, në lidhje me përvjetorin e 5 të vrasjes ish politikanit serb Oliver Ivanović. Juve keni pas një reagim për këtë, dhe përkujtimi i vlezërve Gërvala dhe i Kadri Zekes vetëm një postim, derisa përkujtimi ndaj ish politikanit serb me një video adresim, si ju duk juve? Kjo më ka duk mua absurde, kjo është një absurditet, edhe kam shënu ato, i se është absurditet i kohës, bla. Unë nuk kuptoj qysh kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, e përkujton Oliver Ivanovićin, i cili ka qenë kriminel, i cili ka vra shqiptar, 9 vjetë burg është dënue, e ky jarani jon, ky kryeministri jon, shkon e përkujton e thot, inshallah sarrohet emri tina, qysh më mas më të arrua emri kriminelit, qysh bërna polimbi kriminelit, a do në mi bo përmendore shti kriminelit, kur së preju së kërvavën, kur gjëzban, për enverhadin që ta shë kemi me 25 shkurt është për enverhadin, dhe mon, për vitori vrasës, për Musa Hoti ndjeka qenë, pse Albin Kurti su që me thonë, që mëra Musa Hoti, Musa Hoti është i pari shqiptari cili i ka vratë tre të mënë trupin diplomatik të ambasadës Jugoslavis tre vetë i ka vratë, pse su që me thonë Albin Kurti e kemi këto, ose e kemi Jusuf Gërvalën, për shkon të Oliveri edhe e përkra, të mënë me... Nuk është pasur reagim asë në përvjetorën e Zekria Canës, në përvjetorën e Vdekës ti? Nësë një përvjetë, Albin Kurti është enigmatik. Albin Kurti është njeri enigmatik që është shumë shtirë me janë ditë të di, por duke parë strukturën e ti. Se po e thoni enigmatik? Se po e enigmatik sepse duke parë strukturën që e ka Albin Kurti, shumica atyre janë njerës të cilët ose i kanë babat që janë konë me Serbien, dhe mund tafërt me Serbien, tafërt me Milosheviqin, dhe mund janë njerës të dyshimt, unë po dyshoj, se unë kam qenë të Albin Kurti, kam qenë të Albin Kurti, ju kom ofru Albin Kurti, këmë dhënë Albin Kurti, që letrën, ja kom gjurë letrën, kam protokollu me letrën, bile është edhe në klan, në atë kohë është edhe klanim, ka pas për cjellë drejta të data, edhe këmë dhënë, unë po vi, po ta ofroj shërbimin tim pa asti cent, edhe jam të gjithë cilëta që i kje, këta e nëzonsit e mi, edhe ti e nëzonsim, se dhe Albini ka qenë të unë parlamentin e Europian, edhe Albini të këmë për takime me Doris Pake, me këtë shka ka që ty në parlamentin e njërës matë majtë parlamentit, edhe të natës, unë i këmë në bo, unë i këmë për takimet, edhe Albini këmë thikë, po të ofroj shërbime pa pares, po du pare. Zonë Saida, cili është dyshimi juaj, pse po e ndërlidhni pra me të kaluarën e babalarve të disa aktivistëve të këtij subjekti? Mos mund me qenë një njeri që ka, shambo, tash po mos përfom në emra, po njeri që ka nonën sërbe, është sot me Albin Kurti. Njeri nona o sërbe, ose kam kushon kunda sërbe, më saroni, që të e ka të nëndëma që sërbe, popullin sërbe kemi vla, sa kanë më kushon ata, populli, por të risa kiti nonën sërbe, e babën shqiptar, edhe sot dje numër 1, numër 2, në qeverinë e Albin Kurtit, unë s'po kam besim në arbe.